Judoja Kosovare e nisi për mrekulli vitin 2019. Garuesit Kosovar fituan medalje në Tel Aviv dhe në Paris. Këto suksese kanë gëzuar trajnerin Dritan Kuka, i cili thot se start më të mirë të vitit nuk mund të priste. Atë e gëzon po ashtu fakti se është rikthyer nga lëndimi edhe Majlinda Kelmendi. Tash trajneri suksesshëm Pejan është duke u përgatitur për një vit të ngjeshur, por edhe të suksesshëm, pasi 2019-shit do të jetë edhe vendimtar për pikë olimpike, të cilat dërgojnë në Olimpiadë. Kuka beson se në Tokyo 2020, Kosova do të përfaqësohet me 5 garues të këtij sporti luftarak. 2 garuese, 2 medale, po mendoj start më të mirë është vështirë me prit. Majlinda po rikthehet dita ditës në formën e saj, që është lajmi mirë. Marë parasysh që jemi në vitin paraolimpik. Loriana Kuka gjithashtu po i bashkan gjitet, më thonë, katërshës madhe, që veç janë nivele shumë të larta, edhe medalja saj argjend ka jep një paralajmërim që ekipi ynë po rritet, edhe që në lojrat olimpike, që janë edhe synimi ynë kryesor të vit, në vitin arshëm, do t'i kemi 5 garus, ose më thonë, do t'i kemi 5 norma olimpike. Po faktikisht, Majlinda, Nora, Akili, Distria, tash u bashkan gjitë dhe Loriana, kjo është ajo 5-sha. Kosova debutoi në Olimpiadën 2016 me medalje të artë, të cilën ja solli Majlinda Kelmendi. Edhe në Olimpiadën e vitit 2020, shpresat më të mëdha të sportit kosovar për medalje janë pikërisht tek gjudistja Pejane.